Komunikimi i përjavshëm i kryeministrit Rama me gazetarët pati në fokus furnizimin me ujë të pishëm në të gjithë vendin, teksa tregoi objektivin e qeverisë për vitet e ardhshme, nëse do të fitojë një mandat të tretë. Kryeministri Rama foli me shifra mbi investimet që janë bërë dhe pritet të bëhen. Brenda pranverës ardhshme do të hapen edhe plot 70 kantiere të tjera për të garantuar 24 orë furnizim me ujë, vitin e ardhshëm 55 zona të mëdha urbane të vendit. Dhe pastaj në vitin 2022 edhe në mbi 200 zonat më të populluara rurale të vendit. Nuk lapa përmendur mungesën e investimeve gjatë dekadave të kaluara, që sipas kryeministrit bëjnë sot që shqiptarët të flasin për ujë të pishëm 24 orë, teksa bota po shkon në hën. Kemi një sens të historisë të vendit që si ka mundësi që akoma flasim për ujë të pishëm kur bota po shkon në hën. Rrjetet e trashëguara janë rrjetet të ndërtuara në vitet 60-70. Kemi pasur dhe akoma sot aty ku vazhdon puna ka depo dhe tubacione të viteve 60-70. Por a mund të konsumohet uji që shqiptarët marrin në shtëpitë e tyre? Kryeministri thot pas një dyshim që e konsumon, ndërsa nuk kanë munguar as batutat që përfshin djalin e tij Zahon. Që unë e pi ujin që vjen banesën time e këtë moski as një dyshim. Ka shumë dëshirë që të lahet edhe nuk di se ku gjendet uji tjetër përveç rjetit. Nuk e laj me ujë shiu, kjo është minimumi që mund të them. E pranishme në konferencë ishte edhe ministra e infrastrukturës Belinda Balluku, e cila deklaroi se në vitin 2013 vetëm qyteti i Korçës furnizoi 24 orë me ujë. Ajo përmendoi se në vitin 2021 mbulimi me ujë të pishëm do të jetë mbi 21 orë.